ne këndojmë, të gjithë këndojmë, na sjell gaz e harreq, shifin gëzim, kur këndojmë, këngën tonë. Po ta e rozit, po ta e rozit, ca lumturi, kur mish se tu i ke pran. Poronica kaltrosi, ariu e zoti lis, e gjithë kjo është po ta e saj. Jemi në garë deri te karuseli, Rozi. Duhet të fitoje. Duhet të fitoje. Oh, ishkreti kaltrosh. Po, unë gjithmonë e mund. Por, këtë herë... Të kalova! Unë fitova! Unë fitova! Jam më shpejti! Të lumt, kaltrosh. Sa po fitova garën me Rozin? Me të vërtet? Diçka e tillë. Jam e shpejti, jam e shpejti. Por nuk je më i shpejtë se unë. Wow, Minu është më shpejtë se... është shumë i shpejtë. Por kaltroshi ka mundur Rozin. Unë të mund ty në çdo ditë të javës. Do ta provojmë? Po ndoshta ju të dy jeni të shpejtë. Por njëri prej nesh është më i shpejti nga të gjithë. Mirë, kaltrosh, gardë deri tek pemishtja. Oh, mos, unë e lash të fitonte. Kaltroshi se mund do të minon. Prit, nëse doni të shini kush është më i shpejti, duhet të bëni një gardë të gjatë dhe të vërtet. Me një vinisi, një gjyshtar dhe... Dhe një çmim për fituesin. Ashtu them dhe unë. Edhe unë. Oh, mos, unë i fitoj gjitha gardët në botë. A më zgjoni kur t'jeni gati? Nëse unë mund të mund ty, Rozi, mund të fitoj me të gjithë, së shkështu? Nëse ti do t'a fitosh këtë garë, të duhet ndihma ime. Pra ata duan një garë të gjatë të vërtet? Duhet të jetë shumë e gjatë. Si thoni për një garë rrethore? Për shembull rreth e qark gjithë kopshtit. Wow, po shumë e gjatë. Si çmim një shport të madhe mbushur me fruta. Ariu i madh ka mbledhur aq shumë sa s'mund t'i hajë dot. Më duhet të të mbaj në form. Tani kërce. 1, 2, 3. Wow, pista e garës është gati. E, ani të shini, edhe një shport e madhe frutash për fituesin. Fruta? Tani, më duhet të fitoj me pa tjetër, Rozi. Mos harro këmbët me sosta. Ç'të duhet gjithë këto kërcime? Rozi, për më stërvit. Me siguri të ta mund minon. Ti duhet të stërvitësh për garën. Hej, po ajo është e imja. Rozi po stërvit kaltroshin dhe kanë vendosën një shport të madhe frutash. Për fituesin, unë do të bëjmë trajnerja jote. Po dihet që jam më i shpejti, s'kam nevoj për stërvitja. Do e mund dhe kaltroshin në këtë garë koti. Shiko më par pistën e garës, është gjigande. Fillimi është këtu. Të vraponi në për labirint. Të kaloni byllin, në për sheshin e lojrave, rreth lisharseve, në për kopshtin e Rozit, dhe do arrini këtu në vijën e mbritjes. Gara fillon në orën 3. Kemi kohë të mjaftueshme që të bëhemi gati. Ndim, ti mund ta bësh, kaltrosh. Këmbët me susta, ha? Mos harro. Mos u shqetëso. Me ndihmën time, Mino Magjiku do jetë fituesi. Do ta shohim këtë. Si thua, kaltrosh?
Ja ku erdhën dhe frutat për fituesin. Po! E shkëlqyer. Gati Mino? Gati Kaltrosh? Zini vendet? Gati për nisje? Nisu! Jepi Kaltrosh! Jepi Mino! Shpejt, Kaltrosh! Kaltroshi do të fitoj. Jo, Mino është me shpeti. Sepse atë e kam stërvitur unë. Ata po fute në labirint. Më kap po munde. A i shikoni? E dia! Oh, nuk i shikoj dot. Ec, Kaltrosh! Mendo për frutat! Un jam më shpejti. Ruaj i frutat, ari i madh. Ato kanë emrin ton të shkruar aty. Mos i ka qenë sigurt për këtë. Oh, Kaltrushi do shkënjet shumë nëse nuk fiton. Gjitha e stërvitje më ka lodhur. Më duhet të shlodhem pak. Jam prap 1 kilometër para. Por rri këtu të shlodhem pak. Fruta pylli! Këmbët susta, Kaltrosh! Këmbët susta! Këmbët susta! Duhet ta kap atë! Mino? Ende po fle? Do shta mund të fle edhe unë për 1 minut. Do e mund Minon se do e vazhdoj garën për para se të zgjohet ai. Po tani duhet të kishin arritur këtu. A i shikoni kund? Ja! O, bo, shpresoj të mos jenë vrarë ata. Nuk më intereson më se kush fiton. Duhet të sigurojmë që ata janë mirë. Ndoshta duhet të shkojmë e t'i kërkojmë. Kaltrosh! Mino! Nuk qënë kanë këtu. Wow! Nuk bëj besoj syve. I paske gjetur? Zjoni gjumash! Ju duhet të mbaroni garën. Shhh! Ata janë të lodhur. E janë, kam një mendim më të mirë. A mos fitova unë, Rozi? E po, ju e keni kaluar vjenën bëritjes në të njëjtën kohë. Prandaj keni fituar të dy. Atëherë, mendoj që duhet t'i ndajmë edhe frutat. Oh, sa mirë, se jam shumë i rritur. Nuk prish fare punë që e mbaruat një kohësisht. Rëndësi ka që ishte një garë shumë e fortë. Kaltrosh, nuk më rëzitemi nëse e ndajmë çmimin. Jo, jemi të dy fitues. E di, Rozi, unë mund t'i ha shumë shpejt këto fruta. Po jo a shpejt sa unë, ama. Jam. Rozi, më thuaj, Kaltrosh. Them se s'ka rëndësi se kush është më i shpejti, Mino apo unë. Si thua? Jo, Kaltrosh.
Në jetë, jo çdo gjë është një garë. E ja tani, le të flem pak. Unë do të fle shumë për para teje. Do fle unë. Fitova! Natën e mirë, Rozi. Natën e mirë, Kaltrosh. Kjo është bota e Rozit.